Përshëndetje, Afërdita, përshëndetje për të gjithë shikuesit e televizionit Kanal 10. Po shpresoj që jeni duke u kënaq kolegët e mi që janë në Prishtinë, për shkak se në Prizren këtu mbrapa meje janë disa tifoz që kanë ardhë. Edhe përshëndetje, po ju thom shpejt. Sa mendoni që ka me qenë rezultati? 3-1. 3-1. 2-1. Ku shkoi? 2-1. E ku shkoi dhondri i Turkisë? Që e dhondri Turkisë? Jam edhe ku. Gel, gel! Okej, hajde. Prizren. Faleminderit. Faleminderit shumë. A doni me pa lojën këtu? Po, kismet, po. Edhe për kënd jeni? Po, çfarë pyetje? Kosovën. Po shihet për Kosovën. E, super, faleminderit. Afërdita sa i përket Prizrenit, e gjithë skena është bërë gati për me shiku lojën, edhe pse ndoshta është herët, qytetarët ende kanë fillu, do me thonë tashmë po dalin me festu, edhe në Prizren është një veçanti sepse disa janë me Turqin, disa janë me Kosovën, vlezër po thojnë që janë me njëri tjetrin, por mbetet të shihet në vazhdim për atmosferën në Prizren, kaq sa i përket Prizrenit. Shumë Diona, nëse regjia ma mundëson edhe një herë ta kem atë pamjen fantastike të gjithë.